Qeveria ka vendosur që në shtator të gjithë nxënësit të kthehen në shkollë për herë të parë që prej fillimit të pandemisë së koronavirusit. Ministri i Arsimit Besa Shaini ka njoftuar se pas 6 muaj shkolla do të hapen, duke garantuar edhe sigurinë për shëndetin e nxënësve. Ne duam të hapim shkollat për të gjithë nxënësit e arsimit parauniversitar, por sipas specifikave që kanë shkollat individuale, dhe gjithmonë duke kombinuar edhe me mësimin që mund të zhvillohet në kushte shtëpie, duke ndjekur rrëtësh në shkollën, duke ndjekur mësimin online, në rastet kur duhet të mbyllet në shkollë për shkak të sigurisë shëndetësore apo një grup shkollash në raste duhet të bëjmë një gjë të tillë. Ministri i Arsimit u ka bërë ndërkaq apel bashkive të nisin punë për pastrimin e të gjitha shkollave në mënyrë që të jenë gati në shtator. Nga ana tjetër, Shaini ka sqaruar se për të garantuar distancimin social mes nxënësve në kuadër të koronavirusit, klasat do të jenë më të vogla e mësimi do të zhvillohet me turna. Skenarët janë të ndryshëm në varësi të numrit të nxënësve për shkollë. Ka shkolla të cilat mund të vijojnë mësimin normalisht duke ruajtur distancimin social për shkak se ka pak nxënës në shkollë. Ka shkolla që tash punojnë me një turn, mirë po duke marrë parasysh se ka numër të madh nxënësve, do t'i ndajmë në grupeve të vogla të punojnë në turne. Dhe ka shkolla të tjera, sidomos në zonat e tërmetit, që ka një numër shumë të madh të nxënësve, që duhet të organizohen në një formë tjetër. Ndërsa ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu theksoi se po punohet për krijimin e kushteve, respektimin e protokolleve të sigurisë. Nga pikpamja epidemiologjike, nga vlerësimet sistemike të kryera nga qendra europiane e parandalimit dhe kontrollit të sëmundjeve, rezulton se transmetimi i sëmundjes në shkolla ka qenë i rrallë. Dhe nëse merren masat e duhura të distancimit fizik, të higjienës dhe masat të tjera, ato kanë pak gjasa që të jenë mjedise efektive të shtimit të transmetimit të virusit. Prej fillimit të pandemisë së koronavirusit në muajin mars, qeveria vendosi të mbyllë shkolla duke aplikuar mësimin online. I vetmi përjashtim u bë për maturantët, të cilët nëse dëshironin mund të ndiqnin fizikisht mësimin për t'u përgatitur për provimet.